Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Mirë se po takohemi në emisionin e radhës. Sot është tema drejtat e punëtorëve dhe ndërtimet. Të flasim se si kryeqyteti i Kosovës po zhvillohet me një hov të madh, me një ritëm të shpejtë dhe sa po respektohen të drejtat e punëtorëve. Po sonde kam në emision një afarist të njohur, të suksesshëm i cili e zhvilloi Prishtinën me ndërtime të shpejta dhe me një punë të përkryer. Mirë se erdhët në emisionin tonë, zotri Hasbi. Faleminderit, Lashka. Mirë se erdhët në emisionin tonë, zotri Zeqa. Faleminderit shumë për thirrjen në emision, është hera e parë e imja në studio. Që ka ka mirë këtu, oj. Ambienti i ngrohtë, edhe po ndihem shumë mirë, unë bashkë me shokin tim Shemin. Shemin, mirë. Zeqa, ju jeni krye punëtor, apo? Brigadier latues krye punëtor. Okej, do të flasim edhe për drejtat e punëtorve, po dhe njëherë zoti afarist, zoti Hasbiu. Po. A ka mundësi të na tregoni se si erdha deri te suksesi, sepse suksesi juaj është shembull për fëmijët tanë, se si një ëndër bëhet realitet. Ju jeni një afarist i njohur, jo vetëm në vendin tonë, po dhe në rajon. A ka mundësi pika të shkurtë na tregoni? Më falë se pej qafe, nuk jam kur gjysh, se ty i kontrolu objektet më ka ka pak për moja. Po, që ka me tonë, ndëgjëm, që të jepë zoti? Insani nuk mund të mërë kur. Ej, për nonën të emë Rahmet Likën, thonë, kalzojnë grajtë, unë kërëm kohën në mbarkë, nuk e ka pas barku në Rumullakët. E sa jo për i ke barku 4 orë, sa piramidë. Sa të të që, do me thonë levizje, thimi, ja qysh kërëm kohën fetus. Ejt, kërëm kohën halaj pa marum, do me thonë veç jëm kohën nga arkitektura. Ta në si jëm le, që shtu si këtë fmitë e Kosovë, si palion, kom lu me loqë, kom bu gurabia. Ta në i kom maru do farë, i marësha do farë urtha për zëj, me loqë, i pjekësha. Në shtokë, në peta, në gjesha të rumcoku në të sësra. Sështë? Po, do me thonë, ka posë inovacion. Sigurisht. Kom pasë në mendje gjithmonë e kom doshtë në ndërtimin, që nga borë ku i nanës e më tutje edhe ka darë zoti, sot e gzaj, një 2-13.000 punëtorë jem shumë i knaqën që i ushqej, ju jepi rroga, kanë pushta fenomenale edhe jem të ndërtu ditë për ditë Prishtinën, ondrat e mija, ondrat e mija kur të isha më falë, lutem, edhe ondrat e mija jo në dinë si jaj, dhe për gazeta, për para o ku një loj mini me gjithë djathin, atin me lavirinta. Po. Që ashtu veç, mure, bloka, zoll, me shardit, që shtu e në ndrat e mija. Dhe pa bu Prishtinë në New York, une, si thonë veti, Hasbi. Zotri Hasbi, faleminderit shumë edhe një herë, po më interesan, si ka mundësi ju si ndërtus, jeni edhe arkitekt vetë, jeni projektus vetë, jeni ingjenier vetë. Dizajner. Si ka mundësi, më falë, edhe ato banesat që për indërtoni shumë afer, njëra tjetës balë për balë, dhe qysh, nuk për di, nështëta... Shumë afer. E për tash du me i kalzu popullit një mshepësi, se kjo është një projekt shumë i menumë hëllë. Ti edin që farë ziloku ka pas para lufte, edin. Po. Që shëndar zhinja. Ka pas. Edin që o bu mas lufte. A u bom homo-homus që thoi njeri për njeri unë ujka, qysh është dhe jo fjalla latinqe. Ka fillua jo rejtja, ja. Kështu që, banesat i kena po sa ma ofer shë që shojt, që me mujt kojshia me hepe dhe duar një një tjetrit, mu përshëndet me zërë. Muret, sa ma të hula, që mund dëgju zani një një tjetrit, me i përru në një ngërëtësi familjare, të jetin që të shqiptartë, gjithmonë ka qenë tradit, në kena posë familje shpia me ka 280 gjinë. Po, panorë. A, kena posë. Familje, po. E, që atë shku që me aferu pak dashnin, po t'ju e aperos një sekret kërët brigadierin e një, ka qenë punëtorimi një ndër më të zelëshmet, por në ndonë rrugës pas disa qasteve. Pa e ndire shumë. Zotri Zeqa, ju... Se ndëgjova me vëmendje këtë mësafirin të ujnë studi e njo personalisht, kem qenë, do me thonë, punëtor tina dikur para 8 viteve, unë bashkë me Shemin, unë e si brigadier, kjo si demolus. Po... Po, kërë foli për drejtate punëtorve, dhe a ke pyti ashtu? Po, lutem me nga tregu pak për drejtate punëtorve, sepse ju tanë jetën e keni ndërt njërësën. Shqeqani. Se falë punës juj,
Prishtina po zhvillohet. Kur zlitet për pëntorin, shfrytëzoi Rozin, falë se hera e parë në studio. Po, s'është po. Kam pak emocione. Kur zlitet për pëntorin, shfrytëzoi Rozin, ti përshëndes të gjithë pëntorët kudo që janë në çdo repart, në çdo qytet, në çdo ndrim 24 orë. Bravo. Gjithashtu. Pa pëntor nuk do të zhvillohet asnjëherë Kosova. Se qeveria nuk është që ka bërë diçka. Qeveria më i me thonë që 6 herë po e bjen projekt ligjin për rima këmbje në parlament, pa. Edhe asnjë herë nuk o votue. Dhe me thonë, politika jonë, jo që e rima këmbë vendin, po se qlen mu qunë kom kur, e na jemi qita. Pol, punëtorve, ky vend u zhvillu. Na punëtorët, më falë që nështë ta po qenë na pak. U në shprehë të lutëm. Po, dhe është ta me thonë, na punëtorët, ma shumë mollin, ky poplë jonë dhe punëtori i ko të drejtat si kur bari. Na krasomi me bari. Do me thonë, sa të qetë krytë pak, e kositin. E shkel gjithkosh, i bjetrop, e pështyn gjithkosh. Ja bëm pak kështu me themër. I më shokaci. Më falë, a me dhesë? Ja, ma më lutam se nuk. Kërkaj falje. Na punëtorët, jena mu ma që mollin të bëj një krahasim si kur shtogja e akullorës. Po. Dhe ma unë na e mojmë akullorën, e mojmë bugjetin e shtetit, shteti e lpin. Dhe ma unë, ajo është njërës a jonë. Ata e lpin së të mujnë. Dhe na si popël nuk në alojnë kur gjo. Të të thëtë, këtu nuk o drejta, kolegi e më shemi që mi ka zgurgullu sytë se nuk o bashmirë, i ka ra sët një tullë pej katit tëtë, kjo kon ka dy të përnuë në skele. Pa ka cigë, sepse e ka pak ndalushme, mëse nga rëka shumë. I ha për veti. Kur kanë më borë rogat? Bo, mre rogat, ka dalë shemë. Po? Shemi, sa du lëndu, dhe më honi ka ra një tullë pej katit tëtë, kjo kon ka dy të përnuë në teras, po të i tina që u kon materiali si përreks. Se ti shkonë, tull, betoni, ose t'i shkon blok që është shumë maj fort, kë si shkon gjallë sot heq. Veç pak zeq, sot të më thoni ka ndodhë sheme t'i karo tulla? Po, po. A e patet e miho? Dere sa pëfolim për drejtate pëntorit, ke edhe një ish koleg i këti zotri Hazbiot, bizbizmenit madhë. Po. Edhe si e po, dhe më honë, ke të folim e shfarirë në telefon, edhe as nuk i la për shtypje heq, shkoj, mës i shakonu në minja 6 shokët mi, kë sot i shdek. Ka dole që pak, a e kontrolut, a e bot një CT-në, fotografim të kohës? Jo, CT-në nuk pa të mundësi se CT-ja i kushtoj këtina dykon 800 euro, edhe me kushtet pëntorit nuk mujna na me pagu CT-në. Nuk o probleme paguj, në pas emisionit, unë e paguj, se a i nuk o kolegi jam, si ndërton me si përrek, sa anës, unë ndërtaj veç me bloka, po shtë qërë që se kumë për ligën tajnë. Veç pak, veç pak, veç gjyluta, veç pak, pse pronorin nuk ja ka pagu hargjimet edhe këtë pse mësme posë që tashti pushim mjekësor për shamull një muj, apo së ka nevoj, edhe të lutna, a keni kontratat punës ju? A keni sigurim shëndetësor? Edhe njerë se s'pa një mirë. Po zeq, a keni kontratat punës të regullta? A keni trust pensional? A jetë o fol me mua me dika tjetër? Me ty zeq? Jo, me jaroni pitës, për që jetë o fol, për që fa kontratat punës. Na zdim që ashtë mu pagu për me zhjero logaris. Na pagu me cash edhe ato njëherë në vitri. Mabre? A besën që ta shumë gëzu kërë qeveria e boni trustin me nëzirë. A shku me mund të? Jumë shku me që të shemin, në trust thashë mu kanë bonja 8.000 euro, kur njetë nuk ka pagu pej kur këmë pënu të kjone, as trust, as një cent nuk e kisha, as unë as kjo. Në gjemë të, se zeshë... A rogat paskë ka bon? Bon rogat, për vitri bon. Paskë ka posh një farë fatkecije. Une e këmë posh një kontabilis shumë të poshtër. A dinë si që do që përbohën malverzime, edhe nuk i kështë pas pagu e pëndorët. Po, unë e besën për të api që i kome i pagu. Po, kur për e një për që do kushte, më hu përshjet dhe trupe. Se ti me orë, se kështë të dvjetë të dolë për me. Qëre, këtë fillimet janë zashme, po me orë të tisat, kur dvjetë pëndorit e une, edhe të hinë në të farë zhveshturën e vetë. Po. Më spohëri në gjithë do të cepë ki sëraund. Sëraund do me thonë muzikë. Aty ndëgjohën bilbilat e Kosovës si shkur të fejza, shërët të beluli, voqe zela, në me gëzim, po shkojnë e punë. Që do me thonë, me fillu me një qefë. Mas jetë të folë, zëtëni, për nëjë dorësëm që e ke martu nëjë një përnë. Ja, po flasë, për të mande jo të avullina suedeze. A din që i presu në me kofe, kënena një lakum, kënena hurma.
Ashtu fol për Bajram, ashtu fol për Bajram, kur jo ka... Jo, për Bajram ju i keni ka 6 dit, i keni pas pushim gjithë tone, 3 dit për zjarete, edhe 3 dit me stabilizu sheqerin, se këta punëtor të honin, të rëpia, dhe në këta honin të klinë në baklovë. Së këti moderator, ndash me dit... Edhe ka 3 dit pushim që mësë mero sheqeri kre. Më falja, më i pak njëri, që e vërtetë që kjo e ka zhvillu Prishtinën, edhe është njëni për ndërtuzve më... Ma i fuqishëm në Prishtinë. Falemdere. Po nëse dikush e ka bo Prishtinë si krelon me duqa, kërte, e ongën e her krelon me duqa, që ja bën me ato vërsh. Kjo e ka bo pa asni studim, pa asni felsi, pa asni 2 gram tru nuk i ka argju. Kjo e ka bo Prishtinën helosh. Kjo bashkë me disa tjerë. Ka adhe ndërtus të miret mirëfilt, pa ty në nuk i apët projekti. Kjo e ka bo Prishtinën mishmash. Kjo krelon me duqe ka bo, as ka, kjo me poti sfar izolimi e ka kjo, po kjo as nuk ka siropar, kjo as nuk ka lesh, as lesh dreqe, as lesh gjome, as lesh qëropa, as lesh qeni s'ka kjo s'pak. Ka dale, veç pak. Veç pak, kjo edhe kablovikin, banesat cilat i ka, kjo kablovikin e ka me një pilot digitran. Se dëma hon, kjo ka bo banesat në sistem të maqërit. Të rasat këj ka në 13 hektar, një ka një pe balkoni, këse në balkon, helash bëhon me zveti. Ajo fletë për lashtin të unë, se janë njeva, thonë që ashtu kër okon, janë njeva civilizim, zhe ndra okon në lojsh, do me thonë moca ka e cpe një kulmin kulmin tjetër, kjo do me thonë, atjene ka figurën në veqin. Këj harran njerit e këj, pej në ti, hinë këshiz në balkon, se mena që i joti. A dim bre që ti kur ti shtë punëtuar Ozat një, kjo kablovikin që kështu e thonë, kjo e ka shti kablovikin bani e stinat kryme, me një pilet dhe mëhonë, veqe më shënë qdo ketë kanolat i ndranë. Lëgjës. Një telefon, iPhone me kërsi, në ka 8, në ka 2 të e kapë, se që ashtu njën, kjo muret i kohë, si kur që kjo qips i hëllë, që? Pasha shpirtin e nonës, qaj që dënë, a me me folë? Po pas zishë folë, no. Qaj që dënë me bo fmi, që është panus në banesën e tina, ose që e ka ble, Aj, mësë jam shtinë meron, në krevet dhe në vjetjes. Birë bat, aj pi katit shtot, aj shën ka dytë, pasha zëtë, stamon plëqa, ozat një. Se aj, përbë i ka me dollët mina? Jo me dollët. Po stamon plëqa, se plëqën kërë ka si keks, që që ka shtëllë. Që që si keks? Pasha, shpirtin e nonës e kon post, një kësheri temi një farmila imi. Po? Si gjaja u kon 2 metra. E kap ke plëqin e tina me dërë, e qajke, krap që Kjo e bëbanesën... Ka dole, ka dole. Unë e kuptoj, se konkurenca që 8 vjetë nuk pënën të one, edhe i ka me të pika, po në kuptojnë qëre me shfarqizme, me i potit punëtuar të unë jenë me alpinka. Që se dina jenë, a jenë espadril, a jenë pilota që a jenë bre. Me rakh, me i po bre. Me tavolinë suedeze, me konë... Kjo po folë, me siguri, kjo po folë për tavolinë suedeze, po folë për na i dorësën. Jështë kënçme. Jështë që kërshme që marë drejta tani për Bajram ka 6 ditë rrugën në 13 o jati me trost e me këshyri bre unë e punëtur si ujin në Sahara dhe në që marë drejta be kanë punëtur të unë ju lutëm e kuptaj që qështja është shumë ndishme ne e dim ju lutëm e di që kjo të në kom në vishë dhe një përmbushje që përthot atin me një digitarane me një sane o A ke luft, zeq? A në njekën? Se o njeri o vro, dejon shku me i kalzu, shë që shuajt, i këse në henën që këdej, në henën anej. Kështu që sistemi ri është muni, krejt, si një familje me kona, po mërë vesh. Ja, kja rritë që dhimin, bravo. Krejt, soma në gatë me i mojë. Stinë të maqërët e ka bo këj projektin, do më honë, lirë në shumë masën, që ka Prishtinë, fushkësojnë në përbanesat Jo si krye punëtor, e di që keni përgjësit ma dhe keni shumë punëtor. Ja, pra, ju ka lëndu punëtor i ju i sëtë. Ka ndodhe dhe tragedi. Êshtë shumë e partjet. A ka mundësime nga të regu gjatë karierës tonë, sepse ndjerë sa jute dhe kolegve tu, është zhvillu Prishtina, kuptohet. Shumë pytje me të. A ka mundësime nga të regu që ka ndodhe? Êshtë e vërtet, dere se e më konën e krye punëtor, apo brigadjerë, në punishtën e këti i zëtnis që këtu atash poshet fara, dzeza, Po në me thonë që 7 shokë të mi kanë thy kom, dur, bryla, kur njët nuk e ka jep kjo një logari për ta. As nuk o shku me i ponë spital, e leje mom jo jep, a rogat nuk jo ka jep. Për trës mos po flasit se egziston a një foshet dhe jo. I merti rogat për vitri. Një farë hamdije, po të kalëzaj drejtar se ja, mujna me folim. Po folë shtiru, në farë. Një farë hamdije,
thëjnë se unë e qatë ditë që më kondrim, po kjo kërë ka ndërtu një banes, Hamdia o konë në stëp të betonit, gredat e armaturës në konë ty maru me dume e që, po, u orë mikseri betonit. Po. A ju hi me fori shkreti me gruën telefon. Po. Të folë për stresës se si ka besu gruja, kë e ka jep direktivat, e kanë shumë mikseri betonin, o, që aty e ka betonu Hamdin, kur mos u gjithë. Kjo është legjend urbane. Me i shku e këtina me e gjithë në Prishtinë e ka banesë në katin e 6-9 e djatë ka kuzhina C113 shi. Hamdia? Që atë jo Hamdia? Sto pashë. Këmë folë me këtët pagjetur e shumë shpejtë të tja gjithë. Kjo është legjend urbane. Kjo është legjend urbane. Se unë ka dojë që unë Hamdia. Se kjo është që i tojnë këta fulirant me shkullë. Ja, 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 qërë e dhe. Pjo dhe jo O, Kalispero, po pasha zotin nga më kjo pos vjen, që që a bëgjë, kjo i merë dhe varë femna pak një kodë shfalerë. Jepë shka për Hamdin, se që aty më dhe bugorë ka. Kjo kodë shfalerë ka, kjo jepë një zeshën, qërma objektin. Ju lutëm, gëm, gëm, veqë i thë qërma objektin, atyve që a bëjnë. O, zesh! Ka për në tërë, po të kalë zëjtë, ka për në tërë që kanë rohë të këshyrë femna. Ka din, po pi katit parë dytë, normal, kësë u është pjerë të lëkëm, po pa. Po gullash të hartë zëkën të hakë të ata, ata, po. Ka për në tërë, jo do është atë flasë edhe. Këzje që a o ikë me bugarë, këse nuk e kanë dzënë mikseri, betonë e që pëthatë. Po tani, adin kështë e nëzënë mikseri, e isha. Ka më si, ole. Ikë me bugarë, si pëta për do bugarë, ka me ju gatu këtyne, kështë me ju bo bo, ka din me ju Ka dhe pëntuar që për shembl, të në ditën e komposë një farë mirë, si ju ka një farë raifi, a ju ka në demolus, do më honë veç me shmëntu sene. Se kjo s'dima shumë, do më honë, po për demolus është ekspert. Ka pos pëntuar që për shembl, me një letfe ose me një dras lavenke të në ditën u shetit. Biri ka pos ras që shkuve Prishtinë fërshkësëv me që drasën kam. Ashtu, fal, fal. E, a, që përdojnë? Ka njëre që dy fija armaturi ka ngre pi pejes në Prishtinë, adi me hup kohën. Po ka dhe pëntuar që është i hes, a i hanë shumë. Po, e vërti. A i taf qëtë plëshin për një ditë. Qashtu. Që shka ndohë se kjo plëshat për një ditë i qëtë. Po kjo dhe atë pëntuar që ka hongër bukë shumë, e ka bankrotu gjellë të orën, kjo i ka qitë për punë. Se ka hongë po hanë shumë. Pa ti me në rezonë ka s'ma shpirti. Qashtu, e vërti dhe shtë. E vërti. Këto, që kjo, kër o hi kjo në Prishtinë periferi që të me ndërtuë, u konë fush me mina. U konë të mohënë se nuk patarë të mohënë njësia anti-mina. Kësë ka pritë? E ka shti këtë demolusin shemin, që po këqyrë si hutin zgurë, kjo hi mas pari me cilë terenin. Ka shvezu këto me këqyrë, a ka mina, po si ka kalzue. A ty kësë hi bagjeri... Kjo është kohë kuj kilogramve të ti, adin se kjo është shumë i lirë. Kjo edhe më shkelin min, edhe kjo e këtë në dvalën, adin? Edhe kjo është ekspert për mina. A ty kjo ka keshpër, duar, po fote ka pështu zëti. Nuk është e vërtet se që ku është nërë sokun, të unë e kjo sokun me zavoja në kry, po që që tash është me zavoja në kry, karot, qaj pas karot. Shem, ti e kjo thuj komën pipunishtës tina? Se ka thuj komën, po e këmë shumë bojë, në në blokot e këmë bojë. Sa ka të zuve për rruga për ku? Po është zëtën se më trollave. Unë këmë i tja për rruga, tu jeshtë edhe që së bënatë. A ka mësi, a ka mësi t'lut, a keni lip një herë drejta të juve. A vjen vla një herë inspekcioni, me thonë, a ka mësi me poshat kontrat tone, dhe trustin pensional, pse nuk e keni, pse nuk keni sigurim shëndetësor, a ka një herë inspekcioni jo. Êshtë i vetëmi njeri që i shetë banesat halo në bari. I rani sës njerëzit. Se i kom kvalitet e di njerëzit që amaroj, pa që ta rani, këtu e mbej është. Asni banjes e këtina nuk ka leje, se inspekcioni nuk ja ka pranue. Se i ka mure, cikur që kjo qepës, të kalzova. Po, unë i kom banjesat Kasper, nuk duken ato, për që ka leje kur plët pa ola. Ka shit banjes në katin e 12 e ka blenjere, kjo shku dhe në ka 6. Kjo fulleran me letra. Këtë sës. Po, ti në shper punëtua, a ko mushimi ju kalzu për që ta punëtua që ti Se që ka zëj punëtuar tu, sojën të shkatërrum në për poligone tu. Edhe një pyrje ka... Dhe unë e punëtuar të lutë, në veshë edhe që ta, se dhe të buat indërshëm, edhe dhe të filetë, se di që e ka shko kuj gjelëzis edhe konkurencës, se së të unë e komojtë në stek. Stek? Edhe, po, në stek, edhe s'kishe me apje këfort, asë i thëj kemi di umlajtë. Edhe në punë, që aty në pëtikon të amin, keqën si manekina, që shtu jetësin punëtor drejtë, se sti përishi jone, se unë i komë mjetet, e në për poligon atyre... Po pasha zëtin, po rënd. Ka zë qyshi e... Po rënd, që pa t'ka dhe pse po rënd. Po vje keqë që po thëmë në emision live, po rënd. Ju lutë. Ja, dhe ujtë. Se kur njetë kina punu të kjo, na kina punu pacizme, veti këm ble, ka cigat veti kina ble. Ta thënë ka pos njeri, ka pos punëtor, shëk jemi, baskine ka bojtë, të ditën se themra ju ka pos si i veri, se fort,
Gjinoj zoti, po kina hek bre, shumë kina hek. Gjoma ti mu një pëntuar në Kosovë, që punon në ndërtim, që e ka trupin e drejt, si kur në pëntuar në Gjermani, në Itali, në Zvizër. Vesh të ona si jo. A më e vesh pak me... Pa t'lut na. Që pa t'kallzaj, dhe më honë, ketë pëntuar të shkretet e na, a di bre që shesin, u pasha, që, dhe më honë, që. Kej sharlatona, pasha, jetë. Ko edhe shtil tjetër. Ko edhe, dhe më honë që jetin edhe qëto. E pëse zesh? Po pse, o vlo, qysh pëse, tu i jep halet. Ashtë edhe i shtili pingvingit a i. Tu i jep, dhe më honë, këta të ngarkojnë me halet edhe me punë. Këtë shtin edhe me zëgët kamës me pënue, këdina me gju. Qyre, Gjermoni ka bo kaci me rrymë. Po po, digitali. Ky halet shtin me bëhat stilin. Apo këtan, po kjo more, kjo është për gjysht hagës me denue. Ky pëntuar jo ka hongër trusin. Ky i ka hongër pëntuar edhe shumë zene. Vesë pa du me fojnë. Po së mërë inspekcion. Qas ka hongër kjo, Allahi. Po mi, inspekcioni, për orë të jo. Qa e këni të inspekcioni? Inspekcioni, o zëtë një orë të na edhe e ka lypë këto. Ky u konë pëshime në dërës. Ka rejtë se kjo shkon në Maldive. Ka qef, kjo... Katër graj, i ka ndrus po du me hinë detalje. Ok, kom kate, i kom 14. Ok, mirë, veç pak. Oz, vjen aty, edhe që të jamon i kom. Ju lutem, shkojmë njëherë me... Mamon qirin ti mu. Po, ju lutem. Shkojmë njëherë me marketing, edhe njëherë e shfrytëzoj rastin, shkojmë njëherë me marketing dhe këthejemi tema punëtorët dhe drejtat e tyre. Ju lutem, shkojmë marketing. Faleminderit, këthejemi pas pak. Kështë të jemon rëzis. Lutna, fa një vepar me rejtë, lutna. Po, ma s'fall për dejtat për dorëve, se na ke kojt në unën, bre, pa jenë normal për... Ajde, bre, so vjetë buke hongër dhe unë, bre. Pa, disa banezat i këmbo, bre. Pa, di be si këtë zanotin për mi e këmë shua, bre. Po, sa njeri, o, thujtë atin më des, bre. Pa, ku e thujtë, bre, pa, ku pulohet edhe thët? Morës për djenë. A ja, pa, s'ki qa me i bëti, aty në ko me kompjuter, a i me kompjuter me pënu në i dhutë dhe jetë në i zana, ja, po, me bështë të qaki me i bëti. 9500 euro mu, që di jaki 2700. Pa, qërë ma dhe mu qafën që shumë ka metë, mu shumë ka metë qafa që më kanë greke, se e babina, babica që i dhojnë, pa edhe mu të këqyrë, a, promoja janë, e nakmena, e kanë që i të lëshën mira zane, kjo punë me sakrificë. A me vjedhe qëto, kënë e mjashti do në nxep, edhe sa banesa, që kësë qyrë ma nalë, si shkë qapa, kjo veç dhe një gjasht katë qëto me vjedhe. Dhe një gjasht katë, se përmi një gjasht katë, s'ka banesa, të ka da blak mua, të bua gjungëll, dhe një gjasht katë me standarde bre. Që për dhu, ti zotë komi e të bërgjën e ty, kusë kam e të bërgjën e ty? O, ti trustin e ke vjedhe shumë se në për... Se kom Njësën e punëtorit nuk bërë me hongër, ju lutë nga për shkel. Ka shkel mi njësën e punëtorit edhe kjo edhe shumë tjerë. Unë e t'kallëzova, najna mirë. Ka qashku i skrimon? Na, po, qëre kë, që kë, e kallë një market të madhë. Po, që pa t'kallëzaj, e kallë një market të madhë. Kejtë punëtorit kë i monë 6 mujë ditë në prova. Dë monë, a je i gashën me punu në market, mas 6 mujë vetë atë shkretit punojnë 6 mujë ditë, mas 6 mujë kjo i qetë, i merë tjertë. Ta në kjo ka bongë, jo veç pa t'kallëzaj, a jenë të ndolje? Po, dy e në marketing imi, po shtash po këthej. Kjo e kodhe një bongë, kjo e kodhe një bongë, s'po du mja përmen emnin. Po. Pas një konkurs nuk ka pranue një non që ka fëmi. Pse ashtu? Se su në ngucë kjo. Ja, që është e vërtet. Ja, ja, s'ka i... Kjo e vërtet, që ako me ngucën aty, jem bjetë për venat bongës mi ngucën. Kjo e ka pos një, dy, tre, që si farë me kravatat hëlla, e ka pos një konkurs me gjithë me shtikla, me minica edhe thama kështu, se me azbukuru bongën një, nona që kanë fëmi, të martu me, asë njën se kanë mërë. Unë e këto, mëso pesho, këti i pasi... Kjere, pasha, shkëna më kërë, a ko mund se me qëtë një kompromis? Dejti më shimë më shimë, edhe pësuzi, dreqit, morës, bëtë jenë, dreqit, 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 që për mi shpinë pëntërit këto gjinja shkelin si për mi vore. Edhe për që ata këmë bilet është i ogera eshë. Sa është të pranua? Ama nuk këtë të une. Të une në fillim në shtenë konkurset e këshia, po ty po aty po une, po të thamë këna qia, bre. A ka mundësi me akëthy njëri një pjesë të pagës? Jo, une jo me akëthy një pjesë të pagës, e qëre, këj pe i guaj o qarëllas, po ma pëntërët mirë nuk ka, se këja ka mos zanotin të une. E mu fatke qeshë o ty mi u të dhesh punë një farë, apozi që jo konë shëgjerë ti.
Gjithë ka këshirë me janë zumë emin. Abazi. Abazi. E dhe dhe Abazi. Abazi në vendonin e qëta. Abazi u këtim pun, po. Abazi edhe në vendonin, po shetë përta, po thëtu nej, unë e ta shumë kërë e brigatë. Njerën matë dëpë në dërtimit e pas hamon pun. Gëmë të që po të më zeqë. So tha që ti kom bërgjën e ty. O shumë ki bërgjën. Këtë bërgjën e kitë lomë, unë në kërë që thashtë t'i api pore, t'i edin, barem që to e kom, kur të thëmë t'i api pashacullin, t'i api. Kërëjt pore të dhe për një vjetë për pore. Me një kështë, shemit mja këty. Edhe shemit këtë që unë baj këllëkutit. Edhe pëndorëve tjerë mja porët. Ja, pëndorëve tjerë duesh me mira hatu për një 6 mujë se keqëm. Ty t'i api për një vjetë për pora, edhe djallit buhet më martu në i banes në nëjësan, a punëtor tjerë shtuja u pak, i ska, pedena, në në kërëna. Kanë njëzët fmi, bre burë, kanë njëzët. Kanë fmi, po për 6 mujë nuk desë, hajtë se përse unë me manë malode, a me kërë. Kry një herë për vete, ta një patë një punëtor. A dalë kërshi e për vete, si për një shemet për ata tjerë tirate. E qashtu, e mos kini banes tjerë të shka për mu, po më vini banes. Kotin e 12. E shekejt Prishtinë 70% o perdja, një apazoni. Po, sa shmeta ka të vërë? Qërë një 200 për të ka japim në me të mërë marketing. Një që të bojna? 600. Si mu ma e bani, e së në të apëjti marketingu, në apëtë një të reme, bojna. A ma të vogël, në të një 60 metra. 60 metra ka të vërë. Kotin e 12, a? Kotin e 12. Së më përqa shumë sa që të si, kotin e 12. A zeq? A o minan? I funit dhe. A zeq, ha. A më diret shumë. Po këthejmi në emision atë letë shkanë që të shka mirë. Po, a jemi kotin e gjia. Pro, shikus të ndëruar, këthejmi pap në emision të drejta të punëtorve ndërtimet. E dim që ka mos marveshe, shteti do të munduhet me ba ndima, si do mos për ndaj punëtorve mi që të pagat, mi ndimu edhe investitorve, se edhe këta nuk e kanë letë. Pra zesha është i punëtor shumë i madhë i cili do të bënë zgjidhje, do t'i motivon punëtorët dhe nuk do të ndalet në ndërtimi dhe mos harroni se ky investitor është njëri madhë. Këta punëtor janë mlaj, ku këta punojnë bashkë. E vërtet. Prishtina, Lulzan, mos harroni në këtë lagje ku për ndërtuat tash, apo? Po. Apo zeqë? Po, a jemi në mision alë? Po, në mision në dalë jemi, është një ndërtem shumë i mirë edhe shumë i ri, apo jo? Mi qka, a me sa unë? Mëj, para publikut, opinionit, se me sa e njëva vëshë e bone për Harbanesën. Po, po. Për Harbanesën. Po, fajmë derit shumë. Zotri Hasbio. Po. Në cilin ka të mërë? 12. 12. E, këzëfsh, a do menej qështu në hava, po? Po, jo. Vëshë po të kalëzhe se dhe në katin e 8 ma shumë nuk ka leje. Edhe që atë Ninja! Nuk ka informata që është një që quhet kull. Këtë jënë ka tëtë, kjo kull. A ka fletë poseduse? Po, po, këtë i ka, e ki fletën poseduse, po e gjonë në detë. Po e ripostë. Tu në tu, dikon një. E rejtë, dhe dhe për qarkime, po. Për hajrë. Po, hajrë, pa, që fa njëtë, po që shushim. Edhe, unë e duna... Jo, a ka mund si katë një që është në no? E, merët i me ka... Ho, mund të jetë Pra, shikus... Mirë në veshti, për banesa të presja është ty. Po, të kepje kje vëllohin, kërë shë gjallë, se shë gjallë eqë. Pra, shikus të ndëruar, këtu jemi me investitorin tonë dhe punëtorët. Unë e kuptoj këtë zeqen punëtorin temë, unë edhe pse jam vetë ndërmarës, unë e jam me punëtorin, po është një fjallë, punëtorët le të bëhëm bashkë, se pa kuajtë fmija asë në në gjikë si jepë. Bënë një zonin bashkë, kërkoni të drejta dhe juja. Shikus të ndëruar, ishte kjo e tëra, mos të harrojmë sponsorët tanë Prince Cafe, Art Motion, Rimita, Vipa, Chips, dhe ju falenderit shumë. Shpërën kontin në të mletë me mja, ako asko. Ka, ka. Po, pra, shimi jave në arshme, natën e mirë. Po, fletë për se du se ako asko. Kërë, me fletë, kejtë në gjama e ki, kejtë në gjama e ki. Kërë, me pas të lashe, e lukë në. Sërnisht.